Gjykata kushtetuese ka marrë vendimin për dekretin e presidentës të dërguar në gjykatë kushtetuese nga lëvizja vetëvendosje, ku ka deklaruar si të pavlefshëm, i cili nuk ka prodhu efekt juridik. Dhe i ka dhënë kuvendit 34 ditë shtesë për ta zgjedhur presidentin me vendim po ashtu të menjëhershëm të fillojnë numërimi këtyre 34 ditëve, si dhe me vendim në rast se nuk merret, nuk zgjidhet presidenti, mas 34 ditëve, pas plus 45 ditë, vendi shkon në zgjedhje, që do t'i binte me matematikë 7 qershori. Nëse shkon vendi në zgjedhje me 7 qershor, nëse nuk gjendet zgjidhja për presidentin, a do ta dëmtoj lëvizjen vetëvendosje kjo datë, për shkak që mungon një numër i madh i diasporës, apo ju diaspora do të merrni bileta shtesë pavarësisht që përshimi do të ishte shumë afër për me shku me votu.